Ku jemi tani tek rubrika Apsaq. Apsaq i direkt? Po, bëjmë që ku more e bërë senat. Qa janë kafe një këtu ditë për ditë? Nare, qa... Më rashe qeri oficer. Oh my god! E se ka pulo! Jepi, qëlloj, more. Hop, hop, hop. Ide e shkopit. Qa bënë, Safir? Ta kaloni mirë. Ja, ja, ishte këte e fabë. Rishe ju i një parje. O, të! Qa bënë, më në qitë e zinit mërë, qa bëjtë mërdes? Në pas këtë dujtë e gjizli u këtë mërdes. Qa të bëjtë? Berti, kujdese do bësh ndonjë zarar. Hajde, ta gëzosh. Hajde këtu! Dollën, dollën, i morën. Kaluan, urime. Hajde, ti ashtë gëzuar, dha. Dollën, dollën, toke. Quna, do blej paket më në fund. O, shefi, galove, rovsh. Rovsh e shefi se kisha 2 muaj pa paguar qira. O, të kam latë, kam shpirë. Qa të duha, rovsh për rovkin. Falim deli.